Këtë vit Festa e Birrës festoi dhe shënoi 20 vjetorin e saj dhe organizimi edhe gjithçka që kjo festë ofroi këtë vit plotësoi, do të thoja unë, pritshmëritë e gjithë njerëzve, pjesëmarrësve nga një festë që mbush 20 vjet dhe ka 20 vjet histori. Besoj që edicioni i këtij viti ishte një edicion shumë i suksesshëm në të gjithë dimensionet e festës, në atmosferën, duke filluar nga atmosfera fantastike që festa pati në të pesë netët e saj, nga pjesëmarrja shumë e madhe e birrave vendase edhe tuaja, numri i madh i stendave, pjesëmarrja masive e njerëzve. Të gjithë këto programi artistik, patjetër, skena, skenografia, artistët që performuan, të gjithë këto elementë të ndërthurur me njëri tjetrin krijuan një atmosferë fantastike që u shijua në maksimum nga të gjithë ata individë, nga të gjithë ata njerëz që u bën pjesë e kësaj feste.